Dhe të regoj një rast, Abdullah ibn Umi Mektumi, a e dini kush është? Po valetoj, sahabe i pejgamberit e sam, mirë po çfarë roli ka luajt? Abdullah ibn Umi Mektumi. Hajde, kultura islame, ku është? Muezin i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Abdullah ibn Umi Mektumi ka qenë muezin, po e ka pas edhe një gjë, ka qenë i verbër. I verbër. Në betejën e Kadisijës, një betejë e madhe mes muslimanëve dhe tatarëve dhe persianëve, më falni, ka marrë pjesë. A ju gjithë e dini se sipas rregullave fetare të Kur'anit, ai që ka të meta psikofizike nuk ka obligim. Edhe kjo si verbër automatikisht se ka obligim me qenë pjesë e luftës. Edhe plak plus. E kanë thonë, rriti ki arsye mës me dalë, pse po insiston me ardhë? Ta jo, tha, une e me luftu s'muj, se jam i verbër. Ama tha flamurin me moj, tha muj. E dha unë do t'vi me moj flamurin. Pse? Se ketë flamur me moj një luftar. E sa e man luftari e largim për luftës, tha e moj unë. Me moj flamurin në luft, nuk është ndo një ndime madhe. Ama me qka t'kish lufton? Edhe qka të mund është me ofru, ofra. Nuk i garanton fitore ushtrisë islame, Abdullah ibn Umi Mektumi me pjesëmarrjen e tij. Ama, do në tregon se une kaq kam, kaq jap. Kaq mundem, kaq bëj. E na mundemi shumë, ma shumë se aji me bo edhe nuk bëjmë. Edhe pastaj, themi vallaj se po shkojmë punë marru. Po une ti kemi fajet, se shkojmë punë marru. Se po të ishim na ma të mirë, të shkojmë punë ma mirë.